Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam. Mbi atë që na mësoi kush është Zoti jon. Mbi atë që na mësoi si të besojmë në Allahun e Madhnuar dhe si ta adhurojmë atë. Mbi familjen e tij të dashur, besnike dhe fisnike. Mbi shokët e tij të ndershëm, besnik, të zellshëm në besim dhe adhurim. Dhe gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra, mirë se po takohemi sonte në këtë takim, në këtë seminar, të cilin e kemi lajmëruar edhe më herët. Tema për sonte është tema e imanit. Imani, besimi në Allahun xhallahu ala dhe gjitha ato tjera që burojnë nga ky besim. Kemi lajmëruar atje se ligjërata e parë do të jetë rreth ndërtimit të imanit. Kur flasim për ndërtimin të nderuar, atëherë duhet të kemi parasysh disa çështje më rëndësi. Ndërtimi fillimisht nënkupton që të sigurosh mjetet e duhura dhe elemente kërkuara për të ndërtuar atë që do të ndërtu. Në ndërtesë me ndërtu kërkohen elemente saktuara. Cimentoja, tjegullat e gjitha ato që shkojnë, domethënë në ndërtim. Dhe duhet të jenë të sigurta gjitha këto elemente që të garantohet një ndërtim stabil dhe i qëndrueshëm. Për ndërtuar kërkohet lokacioni, ku kemi ndërtuar këtë ndërtesë. Dhe gjithashtu kërkohet që elementet e kërkuara të ndërtimit të gjitha të vendosen në vendin e vet. Prandaj ne kemi iman, alhamdulillah, kemi besuar në Allahun xhallahu ala dhe tëra që Allahu ka kërkuar nga ne. Mirë po, a kemi të ndërtuar imanin si duhet dhe ku duhet? Kjo është ajo që duhet ta trajtojmë. Çka nuk kupton si duhet dhe ku duhet? A janë të gjitha kërkesat e imanit në vend vet? A kanë marrë pozicionin dhe madhësinë e kërkuar sipas udhëzimeve të imanit? Bënë që këtu ka shumë për të diskutuar. Ka gjëra që imani i trajton të mëdha, në jetën tonë nuk janë të tilla. Ka gjëra që imani i trajton do çështje, domethënë jo të rëndësishme shumë, ne i trajtojmë shumë të rëndësishme të mëdha. Prandaj në aspektin e lidhjes së elementeve mes vete ka zbrasti, ka mangësi që duhet trajtuar dhe përmirësuar. Pastaj çështja ku duhet ndërtuar, imani ku ndërtohet. Allahu ka përmendur në Kur'an kategori njerëz që e kanë ndërtuar imanin në pozicionet e gabuara. Për shembull, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Ka nga njerëz që thonë kena besuar në Allahun, wa bil yawmil akhir, e ditën e gjykimit, wa ma hum bimu'minin. Po ata nëse nuk janë besimtar. Ata nëse nuk janë besimtar. Do të thotë e kanë ndërtuar imanin në gjuhë. Iman nuk ndërtohet në gjuhë. Imani ndërtohet në zemër. Andaj Allahu xhallahu ala tha në Kur'an: "Wa habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum." Allahu ka bërë të dashur imanin dhe e ka hijeshuar dhe ndërtuar dhe stolisur në zemrat e juaja. Andaj ne duhet të ndërtojmë imanin me gjitha elementet dhe komponentet që kërkohen në zemër. Nëse ndërtohet si duhet në zemër, patjetër, domosdoshmërisht, ai pastaj do të manifestohet përmes gjuhës dhe gjymtyrëve, sikur që do ta trajtojmë në vijim inshallah. Prandaj në hyrje të kësaj teme kuptuam hartën e udhëtimit ton në këtë rrugtim të përbashkët në këtë seminar për imanin. Zemra është baza të ndëruar vëllezër dhe motra. Pejgamberi alayhi sallam ka përmendur zemrën në raste shumë të duke përmendur se është vendi i besimit dhe është treguesi i gjallërisë së besimit. Është treguesi i funksionimit të besimit apo plagështimit të besimit apo smundjes që godet besimin. Prandaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Inna fil jasadi lamudgha." Në trup është një gjymtyr, nëse ajo është në rregull, gjithçka është në rregull. Dëgjoni, gjithçka është në rregull, duke filluar nga besimi, nga adhurimet e të tjera me radhë. Mirë, por nëse ajo nuk është në rregull, nuk do të jetë asgjë në rregull.
Prandaj ne duhet ta ndërtojmë imanin në zemër fuqimisht. Kështu e ndërtonte pejgamberi alayhi sallam imanin në zemrat e njerëzve. Pastaj ata nuk kishin problem fare që të flasin për këtë iman dhe të adhurojnë Allahun xhallahu ala me gjymtyrët e tyre përmes imanit, nga se imani është stabil e i qëndrueshëm në zemrat e tyre. Prandaj për zemrën ka shumë çka më thon, nuk është tema e zemra, mirë po të ndëruar duke u referuar edhe trajtimet të kaluara, ligjëratave të kaluara, kuptojmë qartë se zemra është realisht projekti më madhor në jetën tonë. Përmirësimi të brendshmës, përmirësimi i zemrës, e që ky përmirësim kushtëzohet edhe me përmirësimin e jashtëm. Përmirësimi i zemrës e përmirëson të jashtëmën, por edhe jashtëja pastaj e suporton përmirësimin e zemrës. Pse për imanin? Për shkak se është tema më madhore e Kuranit. Nga kjo temë burojnë të gjitha temat e tjera të nderuara vëllezër dhe motra. Allahu xhallahu ala në Kur'an ka folur për tema ndryshme. Dhe këtu gjithashtu ka hapësirë për të ndalë. Do të thotë tema që i trajtojmë në bazë ditore, tema që janë me prioritet për neve, tema për çka na diskutojmë, pyesim rrotyne. A janë në nivelin e trajtimit edhe në Kur'an? A ka temat Kur'anit madhore që në jetën tonë të përditshme nuk janë madhore? A ka tema në Kur'an që janë me prioritet, po në jetën tonë nuk janë me prioritet? Ka shumë, një nga ato është imani. Imani është tema kryesore të nderuar vëllezër motra. Nuk ka tema madhore. Çdo temë është nën këtë temë. Prandaj sa interesojmë për imanin, ta njohim, ta ruajmë imanin, ta shtojmë imanin ton, të kujdesim për imanin ton. Sa ka këtu pastaj hapësirë për ta qortuar dhe kritikuar veten tonë. Dhe Allahu xhallahu në Kur'an flet shumë për imanin. Fillon me iman. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Ata që besojnë në të fshehtën. Ajeti në fillim të surës Al-Baqara. Pastaj surja Fatiha fillon me iman. Alhamdulillah. Mëson kujt duhet me shpreh falërimin dhe mirënjohjen. Allahut që kemi besuar të e kështu me radhë. Të gjitha obligime që kërkohet nga ti kryjm, realisht ndërtohen mbi iman dhe motivohen përmes imanit dhe kërkohen për shkak të imanit. Domthon Allahu xhallahu kur kërkon nga ne me fal namazin, pse e kërkon? Për shkak të imanit. Keni besuar në Allahu xhallahu ala, andaj ky iman ka kërkesa. Nga kërkesat elementare të imanit është namazi. Kur Allah e kërkon nga ne agjërimin, e kërkon përmes imanit, ja eyyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. O ju që keni besuar, o ju që keni iman, është bërë obligim agjërimi. Do të thotë përmes imanit dhe për shkak të imanit kërkohet edhe agjërimi, kërkohet edhe haxhi, edhe zakati, gjithë të tjerat. Edhe ndalesat gjithashtu. Allahu xhallahu ala kur e ka ndaluar bigjozën e alkoolin, në emër çkafit na ka ndaluar. Në emër të imanit. Nga sa ai që ka iman, ai që ka besim të dur në zemrën e tij, si duhet, ai largohet nga këtë punë. Andaj Allahu xhallahu ala në emër të deklarimit ton si besimtar, në emër të kërkesave të imanit kërkon nga ne që të largohemi nga punët e ndaluara. Prandaj imani është tema kryesore, edhe në aspektin e trajtimit, por edhe në aspektin pastaj edhe të motivimit, inkurajimit, përgjegjësive, kërkesave e shumë të tjera. Andaj duhet të bëjmë për imanin shumë na. Andaj edhe seminari sot ka të bëjë me këtë çështje. Mirë, kur flasim për mësimin e imanit të ndëruar vëllezër dhe motra, duhet kuptuar gjithashtu edhe një çështje këtu me rëndësi. Mësimi i imanit ka dy nivele kryesore. Mund të ketë edhe pastaj degëzime të tjera, por do të fokusohem në dy nivelet kryesore të mësimit të imanit. Niveli i parë i mësimit të imanit është të mësojmë teorikisht për imanin. Do të thotë për kufizimin e imanit, argumentet e imanit, pastaj çështjet që dalin nga imani në kuptimin e njohurive, në kuptimin e gjykimeve, kush është pastaj musliman, kush nuk ka musliman, gjitha këto janë tema që kanë të bëjnë me imanin. Dhe niveli i dytë i mësimit të imanit është ta mësojmë imanin për të jetuar me iman. Ta mësojmë imanin që të jetë funksional në jetën tonë, që në situata ku duhet vepruar me iman si besimtar,
të jetë funksional, të jetë imani aktiv. Nga se sot, në shumë situata, për shembull, e gjejmë vetën se imani jonë është pasiv, ose nuk është aktiv sa duhet në situata të caktuara, në reagime të caktuara, në qëndrime të caktuara. Dhe ky defekt tregon se kemi probleme këtë nivel të mësimit të imanit. Dhe unë kam përzgjedhur të flas për këtë nivelin e dytë. Jo që niveli i parë nuk më rëndësi, është shumë rëndësi. Dhe zatën nga niveli i parë përcaktohet edhe niveli i dytë. Mirë po, në nivelin e parë ka trajtime. Dhe fatkeqësisht të nderuar vëllezër dhe motra, shpesh herë njerëzit kufizohen në mësimin e imanit në nivelin e parë. Kuptim teorik. Dhe pastaj kjo shkakton debate, shkakton fërkime, shkakton barikada, jo ti je musliman, jo ti nuk je besimtar, jo këta janë devijuar në iman, jo këta janë devijuar në iman, çështja që dietarët i kanë trajtuar, por që nuk i takon masave, njerëz të rëndomt deri në këtë masë të mirë me këto çështje, duke lënë në nhije dhe shumë pasive nivelin e dytë të imanit. Prandaj ne duhet të flasim për të parin dhe për dytën. Mirë, po ajo që e shumë se mungon jetë e përditshme është e dyta. Funksionimi i imanit. Kur begatosh me begati caktuara, a është imani funksional si duhet që t'ja shpresh Allahut mirënjohjen? Kur sprovosh, a është imani funksional që të garanton durim të mjaftueshëm me dalë sprovë? Kur të gabon dhe bie në mëkat, a është imani funksional mjaftueshëm që me don guxim me kërku falje, ose para mëkatit, a është imani funksional që mos të bish fare në mëkat? E këtu kur realizojmë shumë që ka probleme. Mos flas pastaj edhe për, domethënë, funksion e tjera të imanit që do të flas për to inshallah në vijim. Prandaj niveli i parë është i rëndësishëm, mirë po të nderuar, ne do të flasim për nivelin e dytë, nga se ajo është praktik, ajo është realisht i kërkuari. Niveli i parë mësohet realisht për ta prodhuar dhe për të ngritur në nivelin e dytë të imanit. Nuk mund të flasim për imanin pa treguar edhe pak më detajisht çka është imani. Imani të ndëruar mund të përkthehet besimin në Allahun, është vërtet. Mirë po, imani është dritë, është nur. Është një dritë që Allahu te bareku me të ndriçon zemrën e besimtarit. Dhe kur ndriçohet zemra, ndriçohet qenia, ndriçohet rrethi, ndriçohet jeta e muslimanit dhe muslimanëve në përgjithësi. Andaj është drita e Allahut azza wa jall. Për arsye Allahu xhallahu në Kur'an e ka përmendur se kur u ka dhënë besimtarëve imanin, çka ka ndodhur? Li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Për me nxjerr nga errësirat e ndryshme në dritën e besimit, në dritën e imanit. Andaj ky iman ndriçon zemrën. Andaj edhe është zemra boshti kryesor i imanit. Imani përfshin bindjet e zemrës, veprat e zemrës, fjalët e zemrës. Zemra flet kur dëshmon dhe pan se Allah është Zoti vetëm që meriton të adhurohet. Ka vepra e zemra. Dashuria ndaj Allahut është vepër e zemrës, nuk ka vepër e gjymtyrëve. Pastaj manifestohet përmes gjymtyrëve. Me mbështet në Allahun xhallahu, me çka mbështetesh? Me zemër. Një zemër e mbushur bindje e kështu me radhë. Andaj imani është në zemër. Është edhe në gjuhë. Qëse duhet me e deklaru me gjuhë, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me fol fjalë që kërkohet nga ne. Nga imani është me fol të drejtën. Nga imani është me këshillu vllahun tënd, motrën tënde. Nga imani është me fol mirë ose me hesht. Këtë nga imani, por manifeston përmes gjuhës. Edhe gjymtyrët, namazi, për shembull, agjerimi, haxhi, janë vepra që kryhen përmes gjymtyrëve. Edhe kjo është pjesë e pandashme e imanit. Edhe pse thash, esenca dhe bërthama e tërë kësaj është zemra. Kur ajo ndriçohet, pastaj i ndriçon edhe pjesët e tjera. Dhe imani, sikurse ka dhënë përgjigje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur është pyetur, çka është imani? Ka thonë, en tu'minu billah. Imani është të besosh në Allahun e mënduar, të besosh në melekët, të besosh në librat që Allah i ka zbrit, të besosh në të dërguarit, të besosh në ditën e gjykimit dhe të besosh në caktimin e Allahut te barekuhu teala. Këto janë 6 shtyllat e imanit dhe imani
të nderuar vëllezër dhe motra, do më thonë është dritë që shëndrit zemrën, gjuhën, gjymtyrët, ndërtohen mbi shtylla që i përmenda e që janë 6, dhe gjitha këto të nderuar realisht qëndrojnë mbi argumente të qarta që vinë nga shpallja e Allahut xhallahu ala, nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhi salatu wasallam. Andaj imani nuk qëndron mbi thashëthëme, imani nuk qëndron mbi pretendime, imani nuk qëndron mbi trashëgimi, por qëndron mbi bindje e cila buron nga argument e shpalljes, ndërtohet në shtyllat 6 që i përmena dhe ndriçohet zemra, gjuha dhe gjymtyrët me këtë iman që besimtari të jetë pastaj i kompletuar si besimtar në raport me Allahun xhallahu ala dhe pastaj në raport me udhëzimet e Allahut që i shpallin në Kur'an dhe i përmendi i dërguari sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij. Prandaj kjo është një hyrje domosdoshme për imanin, që treguam domthon si ndërtohet dhe ku ndërtohet dhe çka nënkupton realisht ndërtimi i imanit. Të nderuar vëllezër dhe motra, tash po kalojmë në realisht boshtin e temës. Nëse kemi ndërtuar imanin si duhet, e si ndërtohet imani? Ndërtohet në zemër fuqishëm, pastaj manifestohet edhe përmes gjuhës dhe gjymtyrëve. Imani ndriçohet nga zemra, drita e zemrës është e fuqishme. Nëse imani është i fuqishëm, imani është i ndritshëm shumë, dhe patjetër që ndriçon gjuhën dhe gjymtyrët dhe jetën e besimtarit. Andaj kur imani ndërtohet si duhet, mbi bazën e asaj që përmenda, 6 shtyllave dhe gjitha këto ndërtohen në argumente të shëndosha, të vërteta, që burin nga shpallja e Allahut xhalla xhelaluhu dhe suneti e pejgamberit alayhi salatu wasalam, atëherë ky iman do të fillojë me qenë funksional. Do të jetë funksional, patjetër. Këtu fillon funksionimi i imanit. Këtu fillon. Dhe kur kemi të bëjmë me funksionimin e imanit, këtu tash i kemi gjithashtu 2 nivele. I kemi 2 nivele. E të mësimi i patëm 2 nivele, me që është seminar, normal në kolegjerat e rëndamt, ka shumë pika, ka trajtime, besoj që ta kemi vëmendje mjaftueshme, madje dhe laps edhe fletore për të shruar, nga se këto nuk mund të bahen mend me të parën. Andaj mësuam se imani, çka nënkupton ndërtimi, nënkupton ta ndërtojmë si duhet dhe ku duhet. Kuptuam lokacionin e kërkuar për ndërtim të imanit që është zemra, pastaj kuptuam edhe njëri tjera që kanë bëjmë me imanin. Nëse gjitha këto janë si duhet, vend vet, besimin në Allahun vend vet, besimin me melekën vend vet, besojmë në Allahun në frymën e shpalljes. Besojmë në Allahun në frymën e shpalljes, sipas udhëzimeve të shpalljes, besojmë në Allahun xhalla xhelalu ashtu sikur që ka fol Allahu për vetë në Kur'an. Dhe si na ka mësuar me besu në Allahun Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E që gjitha këtu udhëzimet besimit janë të transmetuara në mënyrë më të mirë të mundshme, më besnike nga gjenerat e para të muslimanëve. Gjithçka në vend vet. E kur kjo është kështu, atëherë imani fillon me qenë funksional. Ky funksionim thash i ka 2 nivele. Niveli i parë është niveli bazik i funksionimit. Pa funksionim të këtyre bazave nuk mund të llogarisim në funksionim të më të tjerë të imanit. Do të thotë, imani ka ndërtim dhe imani ka funksionim. Ndërtimin e kuptuam në pika të gjëra me disa detaje, tash po kalojmë tek të nderuar vëllezër dhe motra tek funksionimi i imanit. Edhe imani ka funksionim bazik, pa të cilin pastaj nuk funksionojnë asnjëherë, apo s'paku si duhet nuk funksionojnë, edhe funksion e tjera të imanit. Prandaj i kemi ndarë në 2 kategori. Funksionimi bazik, qendror dhe ai që është pastaj nën kët. Çka kemi përshlim me kët? Funksionimi elementar, bazik i imanit i ka 3 aspekte, mund të themi 3 funksione të rëndësishme. Funksioni bazik i imanit ndërtohet në 3 funksione elementare. Çfarë janë këto? E para të nderuar, nëse imani është i ndërtuar si duhet zemër, edhe pse na duhet me investu në iman gjithmonë me investu. Po flas për një ndërtim
të rëndësishëm bazik që e ka një musliman, mbi bazën e kuptimit që ka më herët. Funksioni i parë i imanit pas ndërtimit stabil është lidhja e fuqishme me Allahun xhalla xhalu. Një besimtar dhe besimtare, nëse kanë iman të ndërruar në zemër, janë të lidhur fuqimisht me Allahun xhalla xhalu. Lidhje që nuk e shkputin sebepet, lidhje që nuk e shkputin rrethanat, lidhje që nuk e determinojnë begatit, por bindja. Çka nuk kupton kjo? Na përmenëm se ndërtimi i imanit bëhet mbi bazën e argumenteve, fakteve. Ne besojmë në argumente. E këto argumente na kanë bërë që të besojmë në Allah xhallahu ala. Dhe nga burimi i këtyre argumenteve e kemi ndërtuar imanin. Nuk i besojmë në Allahun, me lajket, ato që i ceka. Kur ky iman ndërtohet në argumente, zemra lidhet me Allahun xhallahu ala. Për çka lidhet me Allahun xhallahu ala? Për shkak se na begatojnë, për shkak se na përgjigjen lutje, apo për shkak se ai meriton të lidhë me të pavarësisht çka ndodh pastaj. E dyta është, nëse fatkeqësisht ka njerëz që lidhen me Allahun xhallahu ala, por jo për shkak të asaj që kanë nevojë me u lidh me Allahun xhallahu ala, jo për shkak të asaj që Allah është meritor në me u lidh vetëm me të, jo për shkak kësaj, por për shkak të rrethanave të jashtme që përcaktohen nga begatit, e mirësit, e mirëqenia që e gëzon robi. E kjo është gabim. Nga se Allahu tha për ta, wa minan nasi men ya'budu Allah ala harf. Ka njerëz që e adhurojnë Allahun, besojnë Allahun në të, këto rrinë. Nëse vjen e mira, elhamdulillah, Zoti jam në iman, Zoti është i mirë. Nëse si vjen ajo që dëshiron, zgënjet, dëshpërohet. E Allah tha, khasira ad-dunya wal akhirah. Ky ka up në dunjë dhe në ahiret. Andaj, kjo më rëndësi të ndëruar, lëza me kuptu. Se imani funksional është kur lidhja është funksionale. Imani është funksional kur lidhja është funksionale. Lidhja është funksionale kur imani është ndërtuar si duhet. Më lidhë me Allahun xhallahu ala. Sebepet, ka masa të caktuara që duhet me ndërmarrë jetën e përditshme. Ka shkaqe që duhet me ndërmarrë. I ndërmarrim. Mirë pa ato, absolutisht nuk e ndikojnë lidhjen e zemrës me Allahun te barekutaala. Jo. I ka marrë disa sebepe, i ka marrë ma shumë sebepe. Këto janë qire të jashtme. Zemrat e lidhur fuqishëm me Allahun xhallahu ala. Madje edhe kur asnjë sebeb se ka muslimani të mund shumë ndërmarr, prapor zemra e lidhur me Allahun xhallahu ala. S'ka sebeb, s'ka mundësi me ndërmarr kurrë. Absolutisht kurrë s'kam çëm ndërmarr. Jam i përuar nga çdo mundësi. A do të reflekton kënë adopsim të lidhjes? Jo, përkundrazi, fuqizohet më shumë lidhja me Allahun te barekutaala. Prandaj sikur se përmana, lidhja me Allahun xhallahu ala ndërtohet mbi bazën e dhe funksionon mbi bazën e fuqisë ndërtimit dhe argumenteve. Pastaj vin begatit, mirësit, po, këto nuk është që nuk e shtojnë, mirë po, aja që përcakton lidhjen dhe e mban stabile është bindjen besimin tonë Allahun xhallahu xhallahu. Dhe kjo manifestohet në rrugë vëllezër dhe motra përmes shumë çështjeve dyja nga ato që do t'i përmendim. Domethënë, po flasim për funksionimin e imanit. Dhe thash se funksionimi fillestar dhe më i rëndësishëm i imanit është lidhja e fuqishme me Allahun xhallahu ala. Që këtë lidhje nuk ka sopat, nuk ka sprov, nuk ka rrethon çekmut. Absolutisht. Absolutisht. Madje besimtari mund të ketë një shkputje, formale me gjuhë në raport me Allahun te barekutaala, por zemra stabile. Zemra stabile. Mund të jenë presion, në këstim me evra, me ekzekutu, dhe detyrohet me mohu Allahun te barekutaala, me shkput besimin dhe lidhjen me Allahun xhallahu ala. E bën formalisht kur jeta e tij sinqerisht rrezikohet. Ama zemra është e lidhur me Allahun xhallahu ala, nëse njerëzit nuk kanë qasë në zemër. Andaj dhe Amar ibn Yasir, kur e pasi si e shkyen nonën e tij, përmendon e kanë shky përgjys një grup për zgjalli nga mllëve që kishin ndaj besimtarëve kur ishte Mekës. Ja vranë babain. Dhe kur e kthyen edhe ka ai tmerrin dhe mllëfin, atëra foli keq për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shkoi tek pejgamberi sa i tmerruar çka ka bë. S'kisha për qëllim kët. Çka i tha pejgamberi sa? Kjo është tema jon. Kayfa wajadta qalbak? Zamra si ishte? Zamra tha e qetë, stabile, e lidhur me Allahun xhallahu ala. Tha nëse kthehen opet bën ashtu. Më rëndësi zemra me mbet e lidhur me Allahun xhallahu ala.
Prandaj të ndëruar vëllezër dhe motra, fatkeqësisht sot njerëzit shpesh lidhen me sebepin. Zemra lidhet me shkakun. Jo, zemra nuk lidhet me shkakun. Zemra lidhet me Zotin e shkaqeve, krijuesin e shkaqeve, Allahun te barekutaala. Ndërsa në aspektin e jashtëm ndërmerr masa maksimalisht për t'ia lehtësuar vetes së tij arritjen e qëllimit ose largimin nga rreziku që e kanos. Prandaj lidhja e zemrës me Allahun xhallahu ala. Dietarët kanë përmendur disa shenja dhe gjithashtu disa fije të rëndësishme të litarit që na mbajnë të lidhur me Allahun te barekutaala. Do i përmend dy pyetje që janë kryesore. E para është lutja. Nga treguesit se je i lidhur me Allahun xhallahu ala është lutja e shpeshtë Allahu xhallahu ala për gjithçka. Njerëzit e lutin Allahun xhallahu ala kur janë në situata të vështira, kur janë në momente shumë kritike, o Zot nimona. Mirë, për shembull, a ju ka ndodhur me lut Allahun xhallahu ala kur kemi shkuar në një vend edhe ndoshta nuk ka parking. O Zot mundso me gjeni parking. Dikur thotë për këtë, jo për kaq, edhe më thjesht se kaq. Pejgamberi më ka përmendur që ta lutim Allahun xhallahu xhelalu shumë, nga sa i don që ta lutim shumë. Madje edhe për një këpucë të shkyer apo një nalle që i është kputur fija. Lut Allahun xhallahu ala. Madje të nderuar, ajo që shpërfaq hala më shumë fuqinë kësaj lidhje është kur ti e lut Allahun xhallahu xhelalu për adhurimet. Nuk e lut Allahun xhallahu ala veç për vështirësitë, për aspektin material, që shumica njerëz këto e lutin Allahun xhallahu ala. Kur smuret e lut Allahun për shërim. Kur ka probleme e lut Allahun për rrugdalje. Kur ka varfëni e lut Allahun për pasurim. Ama gjitha janë të kësaj dhunjaje. Me lut Allahun xhallahu ala që Allah më të bëjë nga ata që falën namaz që duhet. Me lut Allahun xhallahu ala që Allah më ta mbush zemrën me ndim të mirë për Allahun xhallahu ala. Ndodh kjo shumë rrallë. Kjo më kupton se lidha nuk është e fuqishme. Besimtari e lut Allahun xhallahu ala për çka do çaj ka nevojë, edhe për më të thjeshtë të mundshme. Mirë po, ajo që e kryeson agjendën e kërkesave të besimtarit në raport me Allahun xhallahu ala është kush? Adhurimi i tij. Adhurimi i tij, o Allah, më bëm nga ata që e fal namazin, nga ata që e pritojnë namazin, mua dhe familjen time. Kështu lutesh pejgambert. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati. O Zot, më bën nga ata që e fal namazin edhe familjen time. Duaja më e shpeshtë, lutja më e shpeshtë që bënte pejgamberi më ishte: Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti që i ki zemrat e njerëzve në dorën tënde. Bë zemrën time të qëndrueshme, stabile në rrugën tonë. Shikoj, më shumë të lutem për stabilitet. Nëse na marrim për shembull 3 mujorshin e parë dhe bëm një lloj llogarie, çka ka qenë lutja jote kryesore? Për çka lut më shumë ti? A lut për adhurim? A lut për kënaqësitë Allah xhallahu ala? A lut që Allah më të largon nga mëkatet, më mbrojtë Allah xhallahu ala? Yusuf alsam ishte në situatë vështirë, u provokuan nga një grua që nuk ishte lehtë mi thonë jo. I vetmuar, i ri, i huaj, nuk e njefte askush. Ai ishte me pozitë e bukur e kështu me radhë. Po çfarë tha? Asesi. Na mund besimit të për këtë. Pastaj luti Allahun xhallahu ala kur u shtu presioni, edhe krizën e burg, çka tha? O Zoti jam, nëse nuk i largon për meje, unë e binte. Unë rëshas, e luti Allahun që me ru që mos më rshit mëkat. E luti Allahun për mos më rshit mëkat. Sinqerisht, andaj lutja shumë e rëndësishme. Për këtë Allah çka tha? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Për çka kërkojmë ndihmë? Për adhurim. Andaj lutja e parë e Kur'anit na mëson edhe formulimin e lutjeve të duhura, që është ta lutim Allahun që të na ndihmon në adhurim. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të nderuar vëllezër dhe motra, Muadh i tha: "Ja Muadh, wallahi inni la uhibbuk." O Muadh, wallahi ty du. Para çfarë deklarata, çfarë dëshmie. Me thon pejgamberi sa mund ty du. E kur e don dikon, e mëson më së miri. Ja tregon atë të duhur, ai tha në fund çdo namazi thuaj: "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O Allah, më ndihmo me të përmend. O Allah, më ndihmo me të falëndëru. O Allah, më ndihmo bukur dhe mirë me të adhuru. Lutë Allahun xhallahu ala. Prandaj lutja në esencë është tregues i funksionimit të lidhjes dhe lutja për adhurim është realisht tregues i cilësisë të lidhjes.
Cilësia e lidhjes, çfarë është? Matët në bazë të lutjeve që na ja drejtojmë Allahut mënduar. Lutë për çka do koftë, edhe për dunjën lutu. Allah ka hapur mundësi për gjithçka. Mirë po të ndëruar, lidhja e zemrës me Allahun xhallahu ala që është përmes lutjes, lutja pastaj sikur që e përmend është e ndame në çështjet e dunjas edhe çështjet e fesë e të ahiretit. Besimtar lut për gjithçka, mirë po ajo që kryeson është lutja për ahiret edhe për adhurim. Prandaj funksionimi i imanit të ndëruar fillon me lidhjen e fuqishme me Allahun xhallahu ala. Lidhja e fuqishme me Allahun funksionon përmes lutjeve të shpeshta. E në veçantë lutja për adhurim, për stabilitet, për ahiret e kështu me radhë. Dhe e dyta që tregon lidhjen e fuqishme me Allahun xhallahu ala të ndëruar, shikoni se këtu ketër degëzime. Ajo që tregon lidhjen e fuqishme me Allahun xhallahu ala gjithashtu është të ndëruar edhe kujdesi që çdo fjalë që e nxjerr dhe vepër që e bën të jetë Allah i kënaqur me të. Nëse është i lidhur me Allahun xhallahu ala, lidhja tashmë e dominon jetën e besimtarit. Dhe vret në gjuhën e tij, vret në gjymtyrën e tij. Pse shkove këtu? Pse e bëre kët? Pse ule? Pse u ngritë? Pse i the? Pse si the? Gjitha këto përgjigje është pse Allahu don ose pse Allahu nuk don. Sa më tepër të ndëruar vëllezër dhe motra, përgjigjja jonë në çdo veprim tonin është për shkak se Allahu e don, imani është funksional, edhe lidhja me Allahun është funksionale. Mirë, po kur njëri jeton një jetë del shkon, domthonë një jetë e përditshme, ai e kupton se lidhja me Allahun është në xhami. Kur del për xhamis pastaj jeta është ndryshe, edhe nuk e ka tashmë pyetjen a është Allah i kënaqur. Po tjera pyetje bën. Ja më kuptoj se lidhja është e dobët dhe imani nuk është funksional. Lidhja është e dobët dhe imani nuk është funksional. Nëse në çdo lëvizje të tij besimtar dhe besimtarja interesohet dhe pyet a është Allah i kënaqur? Po, e bëj. A është Allah i kënaqur? Jo, nuk e bëj. Nuk e them, nuk veproj, nuk reagoj, nuk shkoj. E gjitha tjera, nëse kështu funksionon, këtë tregon se lidhja e fuqishme dhe imani është funksional. Shumë e qartë. Shumë e qartë. Çështja e dytë ose funksionimi i dytë bazik i imanit. Im të vëllë qështë imani funksionon? Funksionon me bazën e lidhjes me Allahun te bartëra. Qështë këllë funksionon? I përmena dy funksione. Lutja dhe insistimi i vazhdueshëm që gjithçka të bëhet në frymën e asaj që është Allah i kënaqur. Kjo është e para. E dyta. Funksioni i dytë bazik i imanit është madhërimi i Allahut xhallahu ala. Në zemrën e besimtarit askush më i madh se Allahu nuk është. E madhron Allahun te barekuta. Madhërim i cili jep forcë për veprim dhe i jep forcë për frenim. Madhërim që jep forcë për veprim dhe madhërim që jep forcë për frenim. Për veprim adhurimet, për frenim largimi nga mëkatet. Allahu na mëndon. Kur përmend Allahu te barekuta, rënqethet trupi i tij dhe zemra e tij. Kur përmend Allahu xhallahu se ka bu haram, s'ka forcë që shtyn me thyet haram. Ase Allah në mëndon, qësh me bukët? Allah është më i madh se epshi, Allah është më i madh se interesi personal, Allah është më i madh se çfarë do josh e kësaj dunjaje, çfarë do pozite, Allah është më i madhi. Dhe themi Allahu Akbar namaz, Allah është më i madhi, të kthyer ka Allahu, të lidhur me Allahun xhallahu ala, gjithçka tjetër bëhet mbrapa, edhe e dorës së dytë, nga se tashmë kjo është primarja dhe më e rëndësishmja. Ç'kjo është funksionimi i imanit? Imani ç'të funksionon? Po zamë s'ka madhnim për Allahun te barekuta. Për shumë ka njerëz që komentojnë ajete e Kuranit pa dije, pa i verifikuar, a ka thonë dietarë kështu. Marrim guxim që të kontestojnë hadithe e pejgamberit alayhis salam. Ku është madhnimi? A din kush i ka thonë këtë fjalë? A din kush ka thonë këtë fjalë? Shkon Imam Buhariu rahimullah. Libri i tij ka përmes 7000 hadithe. Sahih Buhariu. Thotë çdo hadith që e kam shkruar këtë libër, çdo hadith që e kam shkruar, ka marrë abdes, i kom falë 2 rekate, pastaj i kom po flet, ka thonë pejgamberi, a din çka kjo fjalë? E sot njerëz me nëse ka thonë pejgamberi, vallahi ka thonë po unë, ku është mendimi? Ka thonë Allahu xhallahu, ku është mendimi? Dhe mungesa e mendimit është tregues i mungesës së funksionimit të imanit. Imani kur funksional, Allahu madhrohet, ose ti e din kënd ke besu.
Dhe kur Allah madhrohet edhe feja Allahut xhallahu ala. Madhrohet suneti pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mund të ketë njerëz që bëjnë gabime në praktika të caktuara. Mund të ketë njerëz që gabojnë në kategorizimin e veprave, disa që nuk janë të klasit të parë i ngritin në atë nivel. Disa i ulin të poshtë, ka njerëz që ndodhin kështu nga ignoranca. Po kur vjen dikush me i mësu, nuk duhet me e përqesh atë sunet që ka bo. Nuk duhet me i njëru nga se që ashtu ka bo pejgamberi s.a.s. Mirë po, nësa ai se ka vendosë në vend i thëmi, mirë veç këtë me kapë me vendosë të. Ama gjithë shka që ka bo pejgamberi s.a.s. për ne është më rëndësi, bi kokën tonë. Kështu ka thonë pejgamberi a.s. Kështu ka thonë Allahu xhallahu ala para së gjithash. Allahu në madhnojmë të ndëruar, nuk e njoftë Allahu xhallahu ala. Wallahi sa më shumë një Allahu xhallahu ala e madhron më tepër. E madhron zemrën më tepër. Ai shikoi ajetin më i madh i Kuranit, me çka përfundoi? Wa huwa al-aliyyul azim. Ai është i larti. Mbi të nuk është askush. Ai është mbi gjitha krijesat, me qenin e tij, me dijen e tij, me gjykimin e tij, me gjithçka. Mbi gjithë është Allahu te bareku teala. Edhe ai është el-azim, ai është madhështori, ai është i madhreshëm. Nuk është askush më i madh se Allahu te bareku teala. Andaj të nderuar, shikoni se ka madhnu Allahu pejgamberi alayhi salatu wasalam. Shikoni, ka ardhur dikush i ka thonë për një çështje. Masha Allahu ante ya Rasulullah. Çka don Allahu dhe ti dërguari Allahut kom me kon çështë. Kon ajaltani lillahi niddan, ti ambone me Allahun ortaka, ambone me Allahun barabart. Është këtë ka qëllim. Po s'mund ta tolerante i dërguari sa sa që të vendoset nivel me Allahun te bareku teala. Tha thuaj masha Allah wahda. Thuaj çka don Zoti bot, jo çka don Muhamedi alayhi salatu wasalam. E vren madhnimin në detale më të imta tjetës, madhnimi Allah të azogjel. Se ka manuar djetarët Allahun të barëku tala. Kur ka arë një argument, kur ka arë një mësim, në adhurim, në përkushtim, se ka madhnu. Madhurim me të vërtet breslenës të mahnetshëm, nga se ka njoftë Allahun gjellëvala. Sa më tepër Allahun e njoftë të ndëruar, imani funksionon, nga sa e që e vënë e funksionon është njohi Allah të azogjel. E një Allahun gjellëvala si i gjithë madhreshmi, i gjithë fuqishmi, i gjithë pushtetshmi, gjithë shka është dorën e ti, ai imposhtë të gjithë, e atë nuk e imposhtë askush, madje as nuk afrohet ai askush në kuptim të cenimit apo rrezikimit të fuqisë e pushtetit të Allahut te bareku teala. Madhron Allah xhallahu ala. Prandaj madhrimi është realisht aspekti i dytë i funksionimit të shëndetshëm të fuqishëm të imanit. Dhe madhrimi shtohet duke njohur Allah xhallahu ala dhe duke medituar edhe begatimet e Allahut azza xhall dhe duke medituar edhe krijesave të Allahut xhallahu. Çka Allah ka krijuar? Shikoj çfarë kodra, çfarë bjeshk. Shikoj njërin, o fi anfusikum afala tubsirun, edhe vetë juaj nuk jeni duke pa. Gjitha këto të ndëruar vëllezër dhe motra janë material i rëndësishëm dhe burim i pashtershëm që ushqejnë dhe mbushin zemrën madhrim me Allahun te bareku teala. Ane Allah tha: "Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." I madhruar qoftë Allahu dhe i pasur nga çdo emet. Ai Allah që ka krijuar në mënyrë më të bukur të mundshme. Nuk është askush si Allahu xhalla xhelalu. Leysa kemithlihi shay. Nga madhnimi i Allahut është mos me përgjasu me krijesat. Nga se në momentin kur e përgjason me krijesat e ke ul Allahun, është nënçmim, është mungesë madhrimi. Etjera me radhë. Dhe e treta të ndëruar nga funksionimet elementare, bazike të imanit është, e thash, lidhja me Allahun, madhrimi i Allahut xhallahu ala dhe e treta nënshtrimi i parezerv, qoftë në kuptimin e pranimit teorik të tëra asaj që vjen nga Allahu te bareku teala, nga shpallja e tij, dhe nënshtrimi praktik në tëra që Allah ka kërkuar nga ne, qoftë në aspektin e veprimit apo qoftë në aspektin e frenimit. Parezerv. Muslimani kur vije një argument nga Allahu xhallahu ala, nga shpallja, nuk thot të shoh a kom kohë, nuk pedi. Kjo është mungesë madhnimi dhe kjo është mungesë gatishmërie për të njohur Allahut azza xhel. Që jep me kuptues se imani nuk është funksional. Nuk është funksional, nuk është aktiv sa duhet. Nëse po të ishte, besimtari çka thot? Allahu çu ka thonë? I ka lavdruar Allahu besimtarët në ajetin e parafundit të surës Bekara. Që këto dy ajete i parafundit dhe i fundit i ka lavdruar shumë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E aty ku është besimi? Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun.
I dërguari ka besuar në tëra që i kanë nga Allahu xhallahu ala. I dërguari ka besuar në tëra që i kanë nga Zoti i tij. Dhe besimtarët kanë besuar. Dhe përmend pastaj komponente e besimit, e në fund çka thot? Qalu sami'na wa ata'na. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Edhe kur vin kërkesë e besimit, ata thonë, dëgjuam dhe u nështruam, na falë Allah se të këti kim mu këthy. Nështruan shika, për ulen, dhe prapë kërkujnë falën nga se edhin se, sado që Allah ti për ulen, nuk mund asë njere ti dalin Allah të hakash, e ta adhurojnë Allah ashtu sikur aje meritan. Kjo është qasja dur, që kjo është funksionimi besimit. Kur Allah në adhuron, dhe adhurimi e shtan për ulen, e shtan madnimin, e shtan nështrimin. E po jo adhurim që shtan arrogancën, me një madhësin, shtan e përsilmi pa tjerë si gjunaqaret, shkret, në gjehnem, e vetë në gjenet. Jo, kjo nuk është reguas se imani po funksionan. Imani shtan për ulen, sikur se e përmanëm, nështrimin e Allah të bare kotare. Andaj Allah xhallahu ala përman robën e tij të mirë, Ibrahim a.s. Idh qala lahu rabbu aslim, i tha Zoti, parolo, nështrohu aslim, banu musliman. Qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Ishte reagimi më njershëm, ju binda dhe ju nështrova Zot të botëve. Madje djali vet, kur i tha Ibrahim a.s. se inni ara fil manami anni adhbahuk. Po shonori që po të prej, unë po shonori që po të thirrë kurban, ëndrat e pejgamberit janë vërteta. Çka i tha djali vet? Tha bab, ondrat janë këtu, ose leti këtu sa unë kam jetën përpara. Ai tha kështu? Jo, tha. Tha ja abati fa'al ma tu'mar. O Zot, më falni. Tha o bab, bënë atë që i urdhëruar. Kaq. Këtu është imani funksional. Këtu është imani funksional. Kur ka zbrit ajeti i mbulesës të ndëruar, ajeti i hijabit kur ka zbrit, çka ka ndodhur? Gratë kanë qenë disa në rrugë, disa kanë qenë në Arë duke punë në Medinë. Ka zbrit ajeti se duhet tash më gruaja më mbulu. Gratë e Ansarëve s'kan shkuar te shtëpia. Me thonë tash ajeti disa shkojnë në shtëpi. Jo. Kanë qenuar të strukur në vend ku kanë qenë duke punuar, i kanë dërguar fëmijë që të bien të sillen çarçaf nga shtëpia që të mbulohen dhe të shkojnë në shtëpi, pastaj të bëjnë çare me teshat e tjera. Çfarë nështrimi ky pa rezervë, i pa zgjatim, i pa zhagitur, me një herë. Që kjo është imani funksional? Që është imani funksional? Nështrimi i parazit ndaj Allahut të manduar. E të ndëruar. Kur këtë kemi parasysh, se kjo është me rëndësi, pjesa e parë e ndërtimit dhe pjesa e dytë e funksionimit. Tash do të përmani pak më shpejtësi pika e tjera për shkak se koha e ligjërisë parë po përfundon e ne kemi me tregu dytën diçka tjetër. Andaj do të kaloj pak si shpejt këtu, edhe pse secila nga këto vallahi meriton një trajtim të veçantë edhe të posaçëm. Nëse imani ndërtohet si duhet, sikur se përmendëm, ai do të jetë funksional. Dhe funksionimi i imanit ndërtohet mbi 3 funksione bazike kryesore: lidhja me Allahun, madhrimi i Allahut dhe nështrimi i parazirë ndaj Allahu xhallahu ala, dhe të asaj që Allahu kërkon nga ne përmes shpallës që i zbriti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kur ky iman me këndërtim është funksional me këto funksione, atëherë do të mundsohet edhe funksionimi i funksioneve tjera të imanit. Kur to të janë funksionale, do të mundsojmë pastaj për aq sa janë këto funksionale, do të mundsojmë funksionimin pastaj atë funksioneve tjera të imanit. Cilave funksioneve tjera? Qetësia shpirtërore. Andaj dikush thotë imani, Allah thotë që imani qetëson, po mos më qetëson. E ke turbulluar dikon te lidhja, e ke turbulluar dikon te madhnimi, e ke turbulluar dikon te nështrimi. Normal që nuk mund të qetëson nga se je duke kaluar turbulenca, qetëson pikat vijuse, vin pastaj pikat e tjera. Në pikat që i përmenda më herë do të them. Andaj zemra qetësohet. Qetësohet shpirti. Qetësohet shpirti. Nga se lidhe me Allahun e qetëson. Madhrimi i Allahut e qetëson. Qetësohet mendja të ndëruar. Pse qetësohet mendja? Për faktin se është ushqyer me argumente të mjaftueshme që e mbajnë të qetë zemrën. Zemra dhe mendja qetësohen në argumente. Zemra nuk qetësohet tash e thamë. Mendja nuk bindet në fjalë boshe të kota. Mendja bindet dhe ushqehet me argumente. Dhe ky iman kur është funksional me lidhjen, madhrimin, nështrimin të ndërtuar në argumente e shëndoshta të shpalljes, qetësohet zemra, dhe qetësohet mendja, dhe qetësohet shpirti. Nga se Allah çka tha?
Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Nëse përmend Allahun xhallahu ala, qetësohet zemra. Por kur? Pas një procesi, jo më njëra. Jo kur thoshti la ilaha illallah, u qetësova, s'ka brenga, nuk ka kështu. Nuk funksionon kjo punë kështu. Funksionimi i mirëfillt që garanton qetësi shpirtërore dhe qetësi mendore realisht ndërtohet mbi funksionet e mëhershme të lidhjes, madhërimit dhe nërtrimit. Andaj imani jap siguri. Jap siguri dhe qetësi besimtarit, nga se jap siguri në besim ka shi çdo dilemë. Është sigurt. Nuk e rrezikon asnjë dilemë, pas nuk e rrezikon asnjë epsh. Për shkak se është i sigurt në besimin e tij dhe është i sigurt në përgjigjet që dalin nga besimi i tij ka shi çdo dilemë. Prandaj Allah xhallahu ala kur pranon për besimin çka tha? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin ulaika lahumul amn. Ata që kanë besuar, shiko, dhe nuk e kanë njollosur besimin, që besimi i pastër, funksional, i pa njollosur me shirk, me mëkate kështu me radhë, e kush e ka kështu besimin funksional, ulaika lahumul amn. Të tillë u takon qetësia dhe siguria. Qartas, me ajet që përmend. E dyta të nderuar, nga funksionet tashmë që pasojnë ato tre të parat, thash është qetësia shpirtërore dhe siguria. Pastaj dyta është krenaria. Besimtari nuk është mendje madh. Besimtari nuk është arrogant. Ama besimtari është krenar. Krenin kupton që mos lejosh asnjëherë me të parull, me gjunzu dikush me bazën e diçka që ka të kësaj bote. Nuk e të bë më undi i kompleksuar për atë që ki të asoj bote. Domthon, imanit çka të mundson? Nësinë Allah xhallahu ala. Imanit mundson rrugtim drejt xhenetit. A ka diçka më të shtresë se kënaqësia e Allahut? A ka diçka më lart se kënaqësia e Allahut xhallahu ala? A ka diçka më të mirë, më të shtrajt se xheneti? Nuk ka. Prandaj ti i përmbushur, imani të përmbush, dhe kjo përmbush të bën me kënaqëri. Nuk karshi mëkatit, karshi joshjes, karshi epshit, shikon nga përsia, nuk bion këtë nivel. Nuk bion këtë nivel. Në besimtari kur shikon për shembull në zina, Allahu na ruaj. Në amoralitet, shikon nga përsia, nuk bien atë nivelin. Nuk ka më para atë nivelin. Çka është kënaqëria? Kënaqëria karshi mëkatit. Karshi haramit, i ofrohet diçka haram, ka njerëz që fatkeqësisht do zhagiten, jergiten, fatkeqësisht falin shprehje. Po, më nxipet me marr. Për shkak se çaty e ka këtë suksesin. Çaty e ka krejt përmbushën, këtë lumturinë. Nënçmuan, përbuzën, servil. Këto tregojnë që imani nuk është funksional. Imani është funksional kur bën kënar. Bën kënar, jo mendje madh, jo arrogant, ama kënar po. Kënar me besim, nuk luhatet, nuk bën eksperimente, nuk lëviz asnjë nga pozicioni imani nga sot kënar. E treta, të ndëruar nga funksionet tashmë vijuese të imanit pas atyre trijave që i përmenda, është edhe nga funksionet e imanit është funksionimi i lidhjes mes antarëve të imanit. Kush janë antarët e imanit? Besimtarët dhe besimtarët. Çka tha Allahu xhallahu ala, tha innamal mu'minuna ikhwa. Besimtarët janë vëllezër. Edhe besimtarët janë motra mes vete, vëllezër dhe motra musliman. Ky raport i ka kërkesë të veta. Ky raport i ka obligimet e veta. Prandaj, a funksionon raporti mes muslimanëve? Qysh funksionon raporti mes vëllezërve? Mes vëllezërve në kuptim të pajtimit, kuptim të dashurisë, e respekt të lidhjes. Çka është ajo? A i përgjigjemi kërkesat të muslimanëve? A kemi dhëmshëri? A kemi mjaftueshëm solidaritet edhe bashkëpunim mes vete? E dim situata nuk është e kënaqshme. Prandaj lidhja është dobësuar mes muslimanëve për shkak se lidhja me Allahun është dobësuar. Sikur të ishte lidhja me Allahun funksionale, do të ishte edhe lidhja mes vete funksionale. Qase kështu lidhen gjërat. A kuptu tash, unë tash imani funksionon
me lidhje me Allahun xhallahu ala. Dhe pas lidhjes me Allahun xhallahu ala ka me funksion gjithsesi me lidhje me vetë. Me lidhje me vetë. Dikush thotë po musliman po falen, nuk po flas për formalitete të jashtme. Po në për zemrën. Allah i din zemrën. Prandaj nëse është imani funksional, ka me funksion në raport me njëri tjetrin. Lidhje fuqishme. Lidhje fuqishme me vetë. Mirëkuptim në mospajtime. Shikoj se për shkak për mospajtim, sa thumbimi është, sa nënçmimi është, sa bojkoti është. A na ka si musliman kështu më usill? A na ka kështu si musliman më usill? Patyshim se jo. Ne duhet me këshillu një tjetrin, jo me thumbu një tjetrin. Ne duhet me këshillu, ke gabu këtu. Edhe këshilla është fshehur azi, e sinqert e kështu me radhë. A funksionojnë këto elemente në raport tona? Patjetërisht jo sa duhet. S'po do të më qenë kështu të mohuese, nuk është patyshim situata që të mohoj tërësisht, mirë, po nuk është sa duhet. Mandjas nuk është përsa afër me sa duhet. E pse nuk është lidhja mes muslimanëve funksionale? Për shkak se lidhtori që i ka lidh nuk ka funksional. Kush na ka lidh neve mes vete? Innamal mu'minuna, besimtarët, do besimin na ka lidh. Nëse besimi nuk është aktiv, as lidhja nuk mund të jetë aktive. Nëse imani nuk është funksional, as lidhja s'mund të jetë funksionale mes vete. E katërta. Nëse imani është funksional si duhet, do të funksionojë edhe parimi i garimit mes muslimanëve. Shkja përmana lidhen mes besimtarëve, tash garimin. Zakonisht garimi është sinonim i një xhelozie mes palëve. Është sinonim i një zgjilje mes palëve. Po kur garimi është për dunjë. Po. Nëse dunjaja të ndëruar, nëse garohet në dunjë, natyra e garimit për dunjë është me mbush zemrën zili e inat për njëri tjetrin. Çështë dunjaja është. Jo, besimtarët garojnë në shtigjet e besimit. Garojnë kush po arrin më shumë shpërbime. Kush është më vepërmir. Nëse Allahu xhallahu na ka sprovuar këtë dunjë për ta arrit këtë nivel, kush është më vepërmir? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Që të sprovon Allahu xhallahu na se kush është më vepërmir. Andaj besimtari garon me tjetrin në punë të mira, jo me inat, jo zili, po dashni. Gara për ahiret, gara për derejën në xhenet, gara për kënaqësitë Allahu xhallahu ala është garë interesante. Nuk është si në dunjë, është garë që sa më aktiv jenë këtë garë, më shumë i dën garuesi që janë me ty aty. Interesant kjo punë. Ndruar, sot për shembull, nëse marrim lidhjen mes Ebu Bekrit edhe Omerit, sa janë dashur mes vetë. Shikoj, vazhdimisht bashkë pas, vazhdimisht bashkë gjet. Vazhdimisht kanë garuar mes vetë. Vazhdimisht kanë garuar mes vetë. Kush po është më aktiv, më afër, më kanë garuar. Garimi këtu është shumë fisnik, shumë i pastër, shumë i qeltër. Ndaj nga funksionet e imanit është na bën me garu për ahiret, jo me garu për dunjë. Edhe dunjaja është për ahiret. Besimtari arrin dunjë, kërkohet nga ai që të jetë i zellshëm, punëtor. Po, të fiton, të ngritet në shkallët e dijes, edhe arritjes akademike, të arrin në biznes, të arrin në fusha ndryshme tjetër, është e kërkuar, edhe këto me garu. Mirë po, jo për këto. Ne garojmë këto për atje. Nuk garojmë këto për këto. Nëse garimi këto për këto është shumë i ngushtë, nuk na nxen dunjë gjithë ashtu pastaj. Dhe ne dalim nga ngushtica e dunjës në gjersinë e ahiretit. Ç'ka është kuptimi i garimit ton? Ç'ka është kuptimi i jetës tonë? Në dunjë është shumë ngushtë. E pasi kur është ngushtë, ka bezdi, ka shqetësim, ka nervoz, ka zili. Nëse në herët që është i gjon, në nxën gjithëve, unë jam i bindën se askush nuk ka mundësi me fitu xhenetin e për tjerë s'ka vend. Jo, absolutisht, ka vend për gjithë. Edhe gjersisht ka vend për gjithë. Ese gjersia e xhenetit është sa gjersia e qiellit dhe tokës. Pa mbi bazë kësaj gjersie ne garojmë. Dhe garimi pastaj është shumë vllazënor, shumë, domethënë, në frymën e dashurisë, respektit dhe bashkëpunimit. Dhe kjo është treguar se imani funksionon. Në çfarë mëdoni garon dhe me kë garon tregoj edhe sa e ke imani funksional. Allahu na ka mësuar që të garojmë ka xhenetin, wasari'u, zoni ka xhenetin, wasabiqu, garani për grada dhe shpëlimet e Allahut te barekuhu teala. Gjithashtu të nderuar nga treguesit e imanit funksional është edhe
shijimi i adhurimeve. Adhurimet kanë shije. Qysh kanë shije? Tha pejgamberi sa dhaqa ta'mal iman man amana billahi rabba. E ka shiju ëmbëlsinë e imanit ai që ka besu se Allahu është Zoti i tij. Feja e tij është Islami dhe Muhamedi alayhis salam është dërguari i tij. I ka shiju ka thonë. Ka thonë pejgamberi sa thalathun min kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Tri gjëra kush i ka e ka shiju përmes tyre kanë ëmbëlsinë e imanit. A ne imani ka ëmbëlsinë? Imani ka shije, imani ka përjetim, imani ka kënaqësi, imani ka qetësi. Por kur to funksionojnë? Kur imani funksionon. Ne nga funksionet e imanit është që na sjell shije të mirë, dhe të na sjell gjendje të mirë, dhe të na sjell disponim kur është funksional. Edhe për këtë ka shumë çka më thon, dua me përmend përfundit edhe nga treguesit e funksionimit të imanit dhe nga kërkesat që imani të funksionosh edhe thirrja e të tjerë në këtë besim. Muslimani nuk është egoist, nuk është individual. Këtë kënaqësi, këtë qetësi, këtë lidhje me Allahun xhallahu ala që ai e përjeton, këtë jetë ndryshe, me shije ndryshe, me kuptime ndryshe, me garim ndryshe, me lidhje ndryshe, ka qef edhe tjetri me përjetu. Ka qef edhe tjetri me gëzu. Prandaj me urtësi, me maturi, me zell e përkushtim e sinqeritet, fton të tjerë në këtë iman. Kush ka qenë thirrsi më i madh në iman? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi Allah xhallahu ala. Andaj sa ma imani funksional, ma tepër dhe ma të zellshëm në shërbim të imanit, në kuptim të asaj që të tjerët me përfitu nga imani, dhe të tjerët me mësu imanin, dhe të tjerët me përjetu imanin dhe me e funksionalizu imanin në jetën e përditshme me kuptime që i përmenda. Prandaj të nderuar vëllezër dhe motra, kjo është ajo që dosha të them në pjesën e parë, që ka të bëjë me ndërtimin e imanit, që i përmenda domthonë elementet e ndërtimit dhe lokacionin e ndërtimit, dhe gjithashtu me funksionimin e imanit pas ndërtimit të duhur, e që i ndam në dy nivele. Niveli i funksionimit bazik me lidhjen me Allah xhallahu ala, madhërimin dhe nështrimin, dhe pastaj me pjesë e tjera të funksionimit që i përmendëm në kuadër të kësaj ligjërate të parë të këtij seminari.